إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Me falenderojmë të madhin Zot, me falenderimet më të sinqert, ashtu si që meriton ai të falenderohet. O Zot, ynë ty të lutemi na fale dhe na mëshiro dije falësi. O Zot, ynë ty të lutemi na udhëzon rrugën e drejtë ti udhëzuesi dhe orientuesi. Dërgoj salavatet edhe selamet tona më të mirit njeri profetit të madh Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, familjes ti dhe shokëve ti dhe o Zot nderoje dhe fale çdo besimtar dhe besimtare që mundohet të pasoj rrugën e ti deri në ditën e fundit që do të jetë jetë në sipërfaqen e tokës. Ditën e kiametit, ditën e gjykimit, kur njerëzit dihen përpara Allahut xhellahu xhelaluhu, të madhit Zot i plotfuqishëm i thërret dikë dhe i thotë o filan, hidhë sytët, hidhë vështrimin tënë dhe shiko gjennetin që ka përgatit Allahu Gjelle Gjelalu hu me dorën e vetë. E shikon edhe mrekullohet mahnitet me bukurit e gjennetit, me bukurit e parajsis. Lumen që rjedhin, apo të shofi kështjelat edhe palatet e bukura mahnitse, apo kopshtet e mrekullueshme dhe pemët me frute të ndryshme. E nga të gjithë bukuritë dhe nga të gjithë begatitë dhe thotë, o Zot, thotë, për kë profete ke përgatitur këtë kopsht xhenetit? O Zot, për kë profete ke përgatitur këtë parajsë kaq të bukur dhe kaq të mrekullueshme? Apo për kë martir ose dëshmore ke përgatitur këtë person, kush është ky person që dha jetën për ty, Allah? Apo për kë njëri devojçëm, devoçëm apo dietar e ke përgatit këtë parajs kaq mrekullueshme. I thot i madhi Zot, kjo thot nuk është as për profetët, thot dhe as për kënd tjetër, por është për ata cilët i falin njerëzit, është për ata cilët falin njerëzit edhe pse njerëzit atyre mund të kenë hyrë në hak. E aty në atë moment vjen dikush që ka hyrë në hak ti personin, e kjo i thot, o Zot, thot, nëse unë e falë këtë person, thot, filanin, a do tjetë për mu kjo parajsë, Allah, thot, i thot, Allah, u gjellë e gjelalu, po, thot, do tjetë për dy atere, thot, o Zot, do tjetë dëshmitar që unë e kam falë. E Allah, u gjellë e gjelalu, thot, mere për kralë, thot, edhe vlajnë tëmë, se dhe atë e ka falë Allah, dhe futurit të dy në gjennetet që i pe dhe i sotit e vetë me vështrimin tëmë, me aqë, me aqë bukuri dhe me aqë mrekulli si që ka kriju Allahu Gjelle Gjelaluhu. Wal kadhimin el ghaidha wal afina anin nas, thot i madhi Zot, dhe ata cilët mendimin e keq, ose ndjenjen e urrejjes, ose ndjenjen e hakmarjes, ndaj tjetrit e shtypin në vetë vetët e tyre dhe në zemra, dhe kur nuk ishkon mendja që të hakmerën, por ata janë falës ndaj
në zemër dhe në shpirt, por të mirët dhe të nderuarit tek i Madhi Zot, ata që do të ish problemi vetë Allahu Xhelleshanu me shpërblime pafund, janë ata cilët hakmarrjen e shtypin në shpirtin e tyre dhe kur nuk lejoj që ajo të dominoj, edhe ajo të jetë pra triumfuese mbi faljen edhe mbi tolerancën. Allahu Xhelleshanu neve në edha shpërblimin e madhë dhe në tregoj se do të ketë, do të ketë se va sepse neve kemi nevoj që të falim, kemi nevoj që të pranojmë njëri tjetrin. Burri me gruan e ti bashkëshorti me bashkëshortën, nëse dikush prej të dy me ka bon karshi tjetrit, a i cili e fal do të shpërblej i madhi Zot. Vllai ose shoku, nëse do të fali shokun edhe vllain e ti edhe pse ai mund ta ketë prek, edhe pse ai mund të ketë cënu, edhe ai pse mund ta ketë ofendu, edhe pse ai mund ta ketë përshpu. Dijeni se do ta falë Allahu Xhelleshanu dhe do ta shpërblej vetë i madhi Zot. Neve kemi nevojë për faljen edhe kemi nevojë që të falim. Që në momentin që njeriu në natyrën e tij është qenie gabimtare dhe që në momentin që në natyrën e tij është qenie e cila shpejtohet ose ngutet, që në këtë moment Allahu Xhelleshanu u vuri një mjet pra që neve të mbajmë ekuilibrat njerëzore ose shoqërore ose shpirtërore. E cila është falja. Falja është ajo e cila ka nevojë çdo krijesë gjallë për ta. Në kohën e profetit alayhi salatu wassalam, kur ata cilët donin me goditë Resulullahin, dërguarin e Allahut, dhe gjejnë momentin në një moment pra që të godasin familjen e tij, bijën e Abu Bekrit, Aishën, Zoti qoftë i kënaqur me ta. Dhe jo pak por ecën tek deri e saj duke filluar me shpirt hipokritët edhe dy fytyrë cilët e luftonin fenë dhe luftonin dërgumin e Allahut nga brenda. Gjenë shkasin që të flasin për nderin e saj. Dhe ai shumë ngrihet çështja dhe ai shumë bëhet problematike saqë edhe vetë profeti alayhi salatu wassalam, i cili përfolet pra drejt për drejtin nderin e familjes tij dhe me këtë akuzë synohej që goditej edhe shpallja e hynorës së ishte vatra dhe shtëpia profetike që goditej. Jo më nuk ishte gjetur më puna tek vajza e Bubekrit. Ai shumë ngrit problemi saqë edhe profeti alayhi salatu wassalam pra mbeti i ngrirë në marrëdhënie me bashkëshortën e tij Aishën sa që nga një herë pyeste. E pyeste në kësaj çështje pra, nëse ti o Aishën ke vepruar, kërkoi falje Allahut xhaleshanu. Imagjinoni deri ku kishte hyrë puna dhe sa shumë ishin pra fjalët edhe shpifjet. E më e keqja ishte se në këtë çështje ose pjesa akuzave dhe shpike kishin rënë prej edhe disa prej besimtarëve drejtë dhe të sinqertë. Edhe më e keqja ishte se një prej tyre ishte edhe një që ishte fisi e Bubekrit vetë, kishte folur për vajzën e Bubekrit që kishte fisin e tij. Edhe më e keqja akoma ishte se e Bubekri, Zoti qoftë i kënaqur me të, në çdo kohë pra në mënyrë sistematike ndihmonte këtë person me sadaka. Që është pa bukë në shtëpinë e tij gjithmonë të shko me një bukë. Nda nga pasuria jote që nuk është se e ke obligim pra përveç zekatit, ti shko edhe bosa dhe ka sistematikisht që edhe i të ketë si qketi, edhe i të regulohet dhe sistemat, mos ketë skami edhe uri, e kur vje puna në rastin e para i fillot shka nga familja dhe të shka ke gruja jote. Imaginoni se ku ishte ose te kvajza jote, imaginoni se ku ishte të qështje dhe ku ishte arrinë. E Allahu Xhelle Xhelalu zbret ajetet që thot innel ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, ata cilët sollën shpifjen e madhe edhe e shpikën edhe sa ju në këtë histori jam një grup për jush, jam një dorë për jush, la tahsabu sharra lakum bal huwa khairun lakum, mos mendoni se ajo është e keqe për juve, gjithë kjo histori që ndodhi ajo është e mirë për juve, thot Allahu sebe minel jithë, për gjithë se cilin do të ketë mëkatin e vetë, pra, ja ka depozitu Allahu Xhelleshanu mëkatin e vetë gjithë se cilin për ajë sa ka morë pjesë edhe për ajë sa ka ndihmu të keqen. A keni një gjurë e jërë që të ndodhin e i shpivja për ndodhin e i historika që rëndë e i madhi zëtë thotë, mos mendoni se është e keqen për ju, pa jo është e mirë për ju gjithë, jësë
Kur merr vesh Abu Bekri që ishte edhe fisi i tij që animonte sistematikisht që ishte përzime këtë gjë dhe ishte nga njerëzit që kishte shpif shumë, atëherë ju prek zemra, edhe tha nuk kam për tani më më tha. Nuk kam për tani më më, ndërsa Allahu xhaleshanu bashkë me ajetet që zbritën për pastrimin edhe për pastërtin e nënës besimtarëve, ai ishte zbritje edhe ajete tjera që flasin për këtë histori, ishte për trajtuar rastin e Abu Bekrit që tani është shembull për gjithë besimtarët. Këne e tutje
s'keni as një gjë në hakun tim. Ky është Muhammed Mustafaja alayhi salatu wassalam. Prandaj Allahu xhalla xhelaluhu i lavdron ata të cilët falin thot wal kadhimin al ghayza wal afin anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Dhe ata të cilët ndjenjën e hakmarrjes e shtypin vetveten e tyre me gjithsa ajo kalon zemrën e robit, ata e shtypin edhe e ndrydhin vetveten e tyre dhe nuk e lejnë që ajo të triumfojë mbi ta dhe mbi shpirtrat e tyre edhe mbi ndjenjën e faljes edhe tolerancës edhe të mëshirës. Madje jo vetëm kaq, por edhe i falin njerëzit për gabimet edhe për haqet që ju kanë prek edhe ju kanë cek, sepse Allahu xhalla xhelaluhu dijeni i donë shumë ata cilët janë bamirës, pra i ka qytë të njerës janë bamirës, muhsinin, e lusë Allahun gjellë gjelalu të nështoj dashurin për te, dashurin për profetin e ti, nështoj dëshirën që të neve të ndjekim këtë fetë madhe, edhe bëmi besimtar për kushtuar është të si që duhet, amin. Alhamdulillahi Rabbil Alameen Wal'aqibatu lil'muttaqina Wala udwana illa ala al-zalimin Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi al-amin Nabiina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Të gjithë kemi nevojë për falje. Të gjithë kemi nevojë për falje derisa jemi krijesa që natyrën tonë kemi pra në origjinë natyrës tonë kemi shpejtimin edhe gabimin që në këtë moment duhet kuptosh se të gjithë kemi nevojë për falje përderisa jemi krijesa që shpejtohemi edhe gabojmë. Fëmia në momentin që gabon ka shumë nevojë për falje në prindit ti, ndërkohë që edhe bashorti me bashortën nëse dikush për tyre gabon ka nevojë për falje në tjetrit, ndërkohë që dikush kur gabon hapën e fizit ti ka nevojë për falje në gjithë fizit madje ka nevojë të madhe, ndërkohë që dy ortak kur dikush për tyre gabon ka nevojë për falje në ortaku ti, ndërkohë që dikush kur gabon hapën e njerëzve ka nevojë për falje në tyre, gjithashtu vëllezër të nderuar të gjithë krijesat, të gjithë njerëzit kemi nevojë për falje në të madhit Zot Allahu xhalla xhelaluhu. Disa mendojnë se falja është dobësi. Absolutisht, falja është virtyti i njerëzve fisnik dhe i njerëzve të mëdhenj. E nëse dikush ta merr për dobësi, ti je sa i nuk është njeri fisnik, është njeri i vogël, edhe ka qenë i vogël. E nëse përhapet kjo që falja është dobësi, atëherë ti je se ka vdekur fisnikëria dhe ka vdekur virtyti. Ka vdekur burrat e mëdhenj dhe njerëzit e mëdhenj. Falja është fisnikëri edhe falja është virtyti i njerëzve që duan faljen edhe mëshirën e Allahut e duan Allahun shumë edhe duan fenë Allahut shumë. Kjo është falja. Profeti alayhis salam thot: "Wa ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza." Allahu xhalla xhelaluhu thot, kur nuk mund t'i shtoj robit me një akt falje ose me një akt tolerancë që bën ndaj vllajit të tij ose ndaj motrës të tij, vetëm se krenari. "Wa man tawadha lillahi rafa'ahu Allah." Ai i cili thjeshtohet dhe tregohet modest për Allahun xhalla xhelaluhu përpara njerëzve, dijeni se ka për ta ngrejt shumë i madhi Zot Allahu xhalla xhelaluhu. Ali ibn al-Husayn ibn Ali Zainul Abidin, Zainul Abidin nipi Aliut, djalit xhaxhait profetit alayhi salatu wassalam, rrinte nga gjatë profetike dhe nga familje profetike. Duke mbyll një ditë me xhilisë ishte njëri i devotshëm, njëri që e njohin gjithë ato që kanë lexuar dy faqe libër nga historia islame, njëri pra që njihet për veprat e tij për dashurinë për Allahun edhe për muslimanët, thotë ishte me xhilisë veç kur ngrihet dikush edhe fillon që ta shaj, jo vetëm atë, po t'i ofendoj edhe babën edhe gjyshin e tij, edhe t'i ofendoj pra familjen, këtë familje që nuk është se ishte familje e denigrume, edhe sigur një familje me qenë e shkatrume dhe e denigrume, nuk ka drejt dikush, sidomos në publik, të shaj edhe t'i ofendoj. Jo ma i poshate një familje, dashuria për cilët është pjesë e besimit tonë, me dash familjen e Resulullah dhe profetit alayhis salam. Vëllezër të nderuar, imagjinoni çfarë bote po fal poshatë familjen profetike. Atëherë dëgjoje dhe heshti. Le të flasi, njeriu kur shan nuk është se po të shajti ty është e vërtetë ajo që thot ai. Njeriu kur shan ul veten e tij dhe e shanja nëse nuk është me vet, nuk është e vërtetë, i kthej
shkuan, kështu janë ato njësit matëse dhe raportet e ka Allahu Gjeleshanu. Atëhere, priti deri sa Ranata Zejnë nga Abidin, kë njëri i drejt, i menqur dhe i devoqën. E kur vjen nata, këti personi i troket dera, mas i kishtë ra pra ersira komplet i troket dera, nuk i shkoj që mi ra në letë së thamë të dera, edhe asë që mi këtësit plumin, sepse kishtë shak në Facebook, absolutisht i shkoj ra dera si burin ma dhe si njëri fisnik, edhe i tha o vla im, nëse ti të të vla im, ke thonë për vërtetën, Zotin partë mua dhe familjen time. Për tonë dhe u lërgu si burit ma. Atëherë, njëri ju reflekto, edhe shkoj duke e gjumun nga mrapa, duke i thonë, të lutëm i thonë, kërkoj i fali Allahut për mua dhe ma bëjë Allahut, thotë se e të prova sot. Ka që njaftoj që në mëllë ne dhe hytë bënd tonë, edhe me di që falja është virtyt i madhe, vlerëson vetë i madhi zotë, pra ndaj në kuranin familjar të, u e in të afu, u e në të afu, e kërëbulit të kua. Edhe nëse juve do të falni, dijeni se kjo është ajo që është më afër devotshmërisë. Më afër devotshmërisë nuk është muhakmar, më afër devotshmërisë nuk është nëse të shau shajë dhe përçmoj, më afër devotshmërisë nuk është nëse sillet keq, sillu keq edhe ti akoma më keq. Nuk është më afër devotshmërisë që ti t'ia lëvosh atit një moment edhe ti gjesh rastin që ta godasësh mbas shtëpinë ose para fytyrës pra, por se më afër devotshmërisë është që të falim dhe të tolerojmë dhe mëshirojmë. Ky është edhe mesazhi që na jep neve feja jonë e madhe. E lutë Allahu Xhelle Xhelaluhu që neve të na fali. O Zoti ynë, ty të lutemi na falë dhe na mëshiro, ti je më i madhi falës. O Zoti ynë, ty të lutemi na merr neve me mëshirën tënde në llogaritë kurse si me drejtsinë tënde, se nëse do të jetë me drejtësi neve na mbyt faje dhe gabimi, o Allah, Zot se shpëtojmë. O Zoti ynë, ty të lutemi shëroj ata të cilët janë smur prej nesh, prej fëmijëve tanë, prindërve tanë. O Zoti ynë, ty të lutemi shëroj ata të cilët janë smur prej nesh, i jepi atyre shërim të plot. O Zoti ynë, ty të lutemi ata që janë të varfër prej nesh, pasuroj shpirtin, pasuroj edhe nga gjendja ekonomike, na mbyll hallet edhe problemet e dynjas, e për më së tepërmi akoma më shumë, o Zot, hallet edhe problemet e ahiretit, sa i është edhe më i rëndësishëm. O Zoti ynë, ty të lutemi na jep neve lumturinë kësaj jete dhe të jetës tjetër në dorën tënde është gjithçka. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wal ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salata. Zoti është përmbledhës.